Mirë, në pjesën e dytë do të spostohemi në shtetin Shqin në Greqi. Në fakt, aty është një djalë i cili quhet Vasilis Petropoulos. Është i dashuruar me kulturën shqiptare, por sidomos me vallët shqiptare. Dhe ai në fakt në kohën e karantinës ka publikuar shumë video me disa nga vallët më të famshme shqiptare. Ne sot do të realizojmë një intervistë në anglisht me Vasilin. I jap mirëseardhjen. Hello Vasili. Përshëndetje Vasili. Përshëndetje Evi. Nice to meet you. Që të njoh dhe të falenderoj që e bër pjesë e emisionit. Gëzohem gjithashtu. Flas pak shqip, përshëndetje. Përshëndetje. Gjithë urime për punën tuaj dhe faleminderit që më ftove sot. Oh, faleminderit shumë. Faleminderit. Do you want to continue? A do të vazhdojmë në shqip? Është më mirë në anglisht sepse shumë pak. Where did you learn? Ku e ke mësuar këto fjalë? I really like language. Më pëlqejnë shumë gjuhët, kështu që fillova të mësoj nga pak gjuhët e fëmijëve tan. Shqipja është një gjuhë shumë e bukur. Super. Okay, Vasilis, actually we wanted to Vasili, do donim të të pyesnim në lidhje me pasionin tënd për kulturën shqiptare. Të pëlqen të kërcesh, je kërcimtar, më trego mbi këto pasione. Tell me about this passion. Yes, well I started to dance at Kam filluar të kërcej në moshën 5 vjeçare dhe performanca ime e parë ka qenë në moshën 7 vjeçare. Mësoja i vetëm kërcime shqiptare sepse këtu në Greqi nuk janë shumë të njohura dhe duhet të jenë. Here in Greece it's not very famous actually and it should be. Mësoja vetë, duke parë video në YouTube nga ansambli kombëtar, por dhe pak nga dasmat, kërcimet në shtëpi nga njerëzit e thjeshtë. Ishte shumë e bukur për mua dhe shumë interesante pasi Shqipëria është një vend shumë i pasur kur bëhet fjalë për traditat. Doja të mësoja gjithçka mbi të dhe t'ua prezantoja Greqisë, botës dhe normalisht ta përfshija në kanalin tim në YouTube. And to add it, of course, on my YouTube channel. Yeah. Në fakt, ishe shumë i sakt. Pash videot e tua dhe ishe perfekt. Cili kërcim shqiptar të pëlqen më shumë? Faleminderit. Në fillim e fillova me folklorin, kërcimin tradicional, pasi është ai që di më mirë. But I also will do more Por, genres, like do të bëj më shumë dhe kërcime generaliste, si pop dance, Eurovision, pra më tepër mbi kërcimet se sa traditat. Cili rajon i Shqipërisë të pëlqen më tepër prej kërcimit? Kjo është një pyetje shumë e vështirë, pasi më pëlqen gjithçka mbi të. Ndoshta do të them jugu, Shqipëria e jugut. Southern Albania, sepse ngjason më të Greqisë? Yeah, it is somehow, but it's very Po, është disi. Më pëlqen qetësia, është shumë i këndshëm. Përdorin klarinetën gjithashtu, e bën më të bukur për mua. Cili kërcim ka qenë më i vështirë për tu mësuar dhe për të kërcyer? Sa më në veri të shkosh, aq më e vështirë bëhet. Kërcimi geg ka shumë hedhje, më ndërdikuar për menaxhova që ta mësoja pas shumë studimeve. It is more difficult but I managed to learn it after studying a lot about it. You were perfect. Ishe perfekt. Më thuaj për komentet që ke marr. Duhet të kesh mi shqiptar në Greqi. Çfarë mendimi kanë ata për këto video? Të gjithë miqtë e mi pëlqyen shumë, edhe grekët, edhe shqiptarët. Çfarë më pëlqeu nga komentet ishte se për te i përgëzimeve, ata më falenderuan. Ishte si një dhuratë, si duke isha dhënë të gjithë shqiptarëve një dhuratë. Falënderimin edhe të përgëzimit ishte shumë i rëndësishëm për mua. Ndonjë koment negativ? Në fakt jo, ishte e habitshme pasi siç e dim, Ballkani është shumë i komplikuar. Shumë nacionalitet dhe aspekte të tilla negative. Por njerëzit i harruan të gjitha, pan kërcimin dhe nuk kishin komente negative. Në mënyrë që ti mësoj kërcimet sa më mirë, pyet e dikë? Një shqiptar ndoshta apo i mësove vetë të gjitha? Unë gjithçka e bëj vetë në fakt. Kamerën, muzikën, veshjen, koreografinë. Shoh videot, i copzoj, mundohem t'i mësoj. Studioj stilin, mësoj mbi historinë e kërcimit që të bëhem perfekt në të.
Përpiqem shumë. Nuk kam mundësi të pyes dikë nga Shqipëria, por do të ishte shumë bukur të vija në Shqipëri dhe të kërceja. Ndoshta një ditë, kush e di. Pra, do të doje të kërceje në Shqipëri? Po pa tjetër, do t'ishte fantastike të visha kostumet tuaja, sepse janë shumë të bukura. Ke qenë një herë në Shqipëri? Po, kam qenë në Tiranë para 2 vitesh, si pjesë një festivali ballkanik. Super. Vasili, cila ishte gjëja më e veçantë që mësove nga kërcimet tona? Në fakt, ishte historia e kërcimeve dhe se sa antike janë. Shqipëria është një vend antik dhe fqinji i ynë për shumë vite. Gjithë ky ritëm, muzika, kostumet, është një kulturë fantastike. Isha shumë i lumtur dhe i nderuar që e prezantova në kanalin tim. Momentalisht, jam duke bërë pjesën e dytë të videove. Pas kemi një pjesë të dytë. Ndoshta nga fundi i këtij viti do të jetë gati. Çfarë lloj kërcimesh do të kemi këtu? Do shtoj të gjitha kërcimet shqiptare që nuk i kam përfshirë në videon e parë. Për shembull, nuk kam përfshirë muzeqen, shqiptarë të Ulqinit, më shumë kërcime nga Kosova gjithashtu, nga Shkodra. Do t'i shtoj të gjitha këto, sepse pjesa e parë nuk ishte e plot. Të gjitha do t'jenë në pjesën e dytë. Pra më shumë veri tani? Po, por normalisht do t'jetë dhe jugu. Vasili, si ishte koha e karantinës për ty? Publikove video, duhet të jesh shargëtuar. A ishte vështirë sepse njerëzit ishin në shtëpi, ndërkohë ti kërceje? E po, të gjithë ishin të panikuar në shtëpi, ndërkohë që unë kërceja gjatë gjithë kohës. Zakonisht kërceje dhe me njerëz të tjerë. Por zgjolla ta bëj vetëm për shkak të karantinës dhe situatës së botës. Por ishte në fakt një kohë shumë argëtuese për mua. Mësova kërcime nga shumë vende. Ishte një gjë e mirë për mua që ndodhi karantina. Si është situata tani në Greqi? Ç'po thonë në lidhje me karantinën? Nuk po shkon mirë në fakt. Mund të kemi një mbyllje të dytë. Shkolla ime për shembull nuk ka nisur ende. Por do të shohim. Shpresojmë më të mirën sepse mbyllja sjell shumë gjëra negative në arsim dhe ekonomi. Okej, Vasili, ishte një kënaqësi të flisja me ty. Të presim të vish në Shqipëri. Mirupafshim, faleminderit. Mirupafshim dhe faleminderit. Mirupafshim.